Shikues të nderuar, për shëndetje në emisionin e drejt për drejt argument, këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Macedonia gjendet para dilemës hamletiane, të jesh apo të mos jesh. Kanë mbetur vetëm edhe 3 orë e gjysë deri në mesnat, kur duhet të hyjë në fuqi vendimi për shpërbërjen e parlamentit të Macedonisë, që de facto do të thotë edhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare me 24 prill. Por pas deklaratave të ndërkombëtarëve se në Maqedoni nuk janë plotësuar të gjitha kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve fair dhe demokratike me 24 prill dhe rishtimin e 3 subjekteve politike pas këtij vendimi të ndërkombëtarëve, gjatë ditës së sotme 3 eurodeputetët kanë zhvilluar një aktivitet tetë të ngjeshur me liderët e partive politike në shkruese të marrëveshjes së Prizhinës. Për shtjellimin e situatës aktuale politike në Maqedoni, mysafir të mi dhe tuaj në argument sonte janë. Nasser Zyberi, analist politik, Ismet Ramadani, kryetari Këshillit Veri Atlantik dhe njëherit analist politik, dhe profesori universitar Ylber Sela. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në argument. Zotri Nasser, fillimisht do të filloj biseden me ju. Deri kur Maqedonia, politikbërja në Maqedoni, do të pret deri në momentet e fundit për të marrë vendime shumë kruciale që do të thotë edhe një ardhmëri më e sigurt e vendit? Do të ju jap dy përgjigje. Njëra e shkurt që është, do të thotë, deri në momentin kur Maqedonia të fiton një klasë politike të pjekur, të ndërgjegjshme dhe të përgjegjshme për funksionin të cilin e ushtron. Dhe përgjigja pak më e gjatë do të jetë që Maqedonia do të pret edhe një kohë më të gjatë, sepse me këtë klasë politike ajo është mësuar që asnjë obligim të vetin kushtetues nuk mund ta ushtron në mënyrë të drejtë, bazuar me ligj, pa kriza politike, pa shtytje të faktorit ndërkombëtar dhe pa negociata të pafundme, të cilat shpeshherë bëhen madje edhe monotone, edhe për vetë opinionin dhe për vetë negociatorët, por duke u sjellur si kasnec në biseda, mundohen deri në shterjen e fundit dhe lodhjen e bashkëbiseduesit në mënyrë që të përfitohen pozicione sa më të voliqme politike në procesin negociator. Kuptohet që kjo është një politik shkurt pamse, cila nuk mund të jep rezultate dhe prandaj ne vendimet i sjellim çdo herë 5 minuta në 12, pa i shqirtuar dhe analizuar si duhet, shpesher vendime të gabueshme që pastaj deteriohemi të ndryshojmë, si që është ja ndrimi i datës për mbajtjen e zgjedhjeve, dhe shpesher vendime të cilat lënë pasoja të rënda për proceset demokratike të vendit dhe për interesin e qytetarëve. Zotri Ismet, është kjo një fenomen i politik bërjes në Maqedoni që të merren vendimet në kohë të fundit, apo edhe mos të them edhe mungesë e guximit? Jo, unë vetëm po ndërlidhem me atë që tha Nasiri, se është një papërgjegjësi, pa kuptim të pa kuptueshme politikanëve pra në këtë situatë. Para se të fillon emisionin, ne përcjellim parlamentin dhe shohim se debatohet për subvencionat në bujqësi, a ndoshta edhe 2-3 orë duhet vendosë diçka që është shumë e rëndësishme për Maqedoninë. Dhe po vazhdoj me një ironi, para disa vjetë, para shumë vjetëve, pra kur vitet 90-ta, kemi qene deputet, unë dhe Nasiri, më kujtohet shumë mirë një nga deputetet e grupit parlamentar në Foltore, e tha, kjo Maqedonia ime e vogël. Dhe kur u këthy në vendet, gjithë e sulmuam, ju vërsulum, pse tha kjo Maqedonia ime e vogël? Du të aludoj në këte se sot, liderët shqiptar po paraqite në rolin e shpëtimtarit. Dhe po paraqite pra në rol të shpëtimtarit dhe një kosisht bashkërënduës pra të krejt situatës me faktorin ndërkomtar. Dhe kjo ka qenë një karakteristik e cila ka vazhduar pra e udhëheqësve shqiptare, politikës shqiptare të bashkëpunoj mirë pra me administratën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, po edhe me BE-n. Mirë, po në këtë situatë, sjellja është shumë infantile e politikanëve Maqedonas, sidomos të vëmërot të PMNE-s në krye me Nikola Gruevskin, i cili po sillet këto orë, se këtë ditë sillet si ndonjë pazargji i keqë.
i cili deri në moment fundit prapo mundohet që të përfitoj diçka. Dhe ndonjëherë i shkon njeriu të mendja që edhe të ndoshta diçka që është pak më konspirativ ose spekulative, mos vallë po mundohet bën ndonjë pazar për vetvete për shpëtuar lëkurën e vet në situatën që ndodhet, por sido që tjetë definitivisht pra edhe rastet tjera u treguam, por edhe tani se politikanët ose udhëheqësit në Maqedoni me ndonjë dallim ose me ndonjë ndryshim prej njerit nga tjetri, por sido që tjetë me që erdhi situata deri këtu, definitivisht konstatojmë se janë pa përgjegjshëm pra. Zotë Ylber, çfarë mesazhi i dërgojmë ndërkombëtarëve kur ne çdo herë, edhe pse ka afate dhe data të konkretizuara, në çdo herë presim momentin e fundit për të dhënë përgjigje? Po, një spaj pajtohem me kolegët tu në këtë bashkësedim, me ato që ju thanë më herët. Normalisht që mesazhi i kohës fundit, sidomos nga 2006 me ardhmën e kryeministit Nikola Gruevski me ndryshimin e kursit politik, mesazhi që ka dhënë Maqedonia ka qenë i keq, dhe kjo tash ka mbërrit në kulminacionin më të madh të këtij mesazhi të keq. Dhe sot është një datë vendimtare për Maqedoninë dhe për qytetarët e saj. Dhe atë që thënë bashkëqytetarët e mi që politikanët maqedonas po sillen në mënyrë shumë të papërgjegjshme, dhe po luajnë me ndjenjat e qytetarëve, luajnë me fatin e shtetit. Dhe kjo nuk është mirë dhe lënë hapësira që edhe në të ardhmen nuk pritet që të bëhet shumë mirë. Që më thënë procesi dhe të vazhdoj, me të papritura, sepse vendimet që miren 5-12, edhe nëse mirët vendimi sot pozitiv që të kemi shtyrë zgjedhje prapë, do të kesh prastira sepse po miret 5-12. Pse nuk janë të koordinuara punët, ka mendime të ndryshme mes pozitës dhe opozitës. Më gëzon fakti që faktori shqiptar, politik, dy lideret kanë qëndrime të njëjta dhe kjo është mirë. Faktori politik më rëndës ka qëndrime të kundërta dhe normalisht që ata duhet e kanë barrën më të madhe sonte. Që po prapë se prapë shpëtimtarët po dalin që shqiptarët prapë të arruajnë këtë shtetë, integritetin e saj dhe duke mundësuar që Maqedonia të drejtohet për një Maqedoni evropiane, atë që duan shumica e qytetarëve këtu në vend. Unë do të shtoj edhe një test të teme që do të dy kolegët e mi të cilët kanë një përvojë parlamentare. Që më duket se në vitin 94 më duket që LSM ka hyrë vetë në zgjedhje atë, mos LSM ka bojë pa VMR-n. Ka shkon zgjedhje, kemi pasur situata të tillë, po tash situata më thon ka ndryshuar, kanë kaluar shumë vite. Normalisht që ka ndryshuar shumë gjëra dhe normalisht që sot përgjegjësia është më e madhe se në atë kohë. Zotin Aser, gjatë ditës së sotme u dhanë në opinion disa skenare, disa variante se si do të shtjellohet tërë situata, mirë po deri në këto momente s'kemi asgjë konkrete. Cili është vlerësimi juaj, mendimi juaj se çka mund të pritet deri në orën 12? Po deri në orën 24:00 do të ndodhin di mundësi, do të thotë në mënyrë alternative, njëra ose tjetra. Mundësia parë është që parlamenti të vazhdojë me këtë kokëforësi, siç përmendi zoti Ismeti, që të diskutojë për çështje që për momentin janë krejtësisht terciale dhe mos të vehet në rendite marrja e vendimit për çfuqizimin e datës së shpërbërjes parlamentit. Dhe në këtë mënyrë me automatizëm parlamentin ora 24:00 pushon së ushtruarit të detyrës dhe shpërbëhet. Kjo nën kupton që zgjedhjet do të mbahen me 24 prill. Sepse parlamenti i shpërbër nuk mund të konvokohet dhe nuk mund të sjell vendim për ndryshim të datës së mbajtjes së zgjedhjeve. Kjo në nën tjetër politikisht, pra juridikisht kështu mund të zhvillohet situata, politikisht kjo do të thotë që shumica e subjekteve politike në Maqedoni të shpallin bojkot të zgjedhjeve. Lidhja social-demokrate këtë e ka bërë publike që moti, partit politike jashtë parlamentare, opozitare, shqiptare, po ashtu,
parti politike më të vogla Macedonë nëse. Gjithashtu, dhe në kotë fundit, dy partit më të mëdhaja politike parlamentare shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe PDSH, ju bashkangjitë në qëndrimit të faktorit ndërkombëtar, se nuk ka kushte të mjaftueshme për të pas zgjedhje të drejta fair demokratike, dhe në këtë mënyrë do të detirohen që edhe ata ta bojkotojnë procesin zgjedhor, sepse do të ishte kundër logjikës së veprimit që të deklarojnë se nuk janë kriju kushte për zgjedhje fair dhe demokratike dhe të hynë në zgjedhje paraprakisht. Kjo do të futte Macedoninë në një krizë të rëndë politike, sepse nuk do të kishim praktikisht zgjedhje, sepse VMRO dhe PMN-ja do të bënte 100-120 deputet, dhe në këtë mënyrë do të deformonte tërësisht skenën politike të Macedonisë, dhe këto zgjedhje do të prodhonin institucione të degraduara politikisht, me legitimitet tërësisht të shkatruar, të panjoftura ndërkombëtarisht dhe me një strukturë që numerikisht është më e madhe se vetë ajo jashtë parlamentit, që sigurisht nuk do të rinte duar kryq. Kjo pra Macedoninë fut në një krizë të rëndë politike që mund të ketë edhe reflekse mbi situatën e sigurisë. Varianti i dytë që mund të ndodhë është që të ndërpritet pra kjo skenë që po shohim tani në parlament, që i ngjan thënies vjetër popullore fshati digjet plaka krihet, dhe me njëherë të pranohet propozimi që është mbështetur tani më nga 27 deputetit e Rafizaliti, dhe të thirët konvokohet seanca jashtëzakonshme e kuvendit, në të cilën do të ketë një pikë të rëndit të ditës, e kjo është fuqizimi i vendimit për shpërbërjen e parlamentit me 24 shkurt. Dhe në ndërkohë të vazhdojnë negociatat me aktorëve politik, me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar, që të caktohet një datë e re dhe konform me atë 60 ditë para mbajtjes ditës së zgjedhjeve të jetë data e shpërbërjes së parlamentit, sepse kushtetuta parashoh që zgjedhjet të mbahen në 90 ditët e fundit të përbërjes ekzistuese ose 60 ditë në rast se parlamenti shpërbëhet. Në këtë rast pra parlamenti do të shpërbëhej dhe 60 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve do të kishim një vendim për shpërbërjen e parlamentit. Zotri Ismet, po mbetemi gjithër në variantën e parë që e tha Zotin Aseri, a mendoni se VMRO dhe PMN mund të merë dhe një vendim të tjilë që e vetme të shkon në zgjedhje dhe të mos të shoj pe, për që fuqizimin e vendimit? Po, me që po bisedohet për kohë shkurtër, për orë, pra 2-3 sa kanë vjelur, unë mendoj se puna më e mirë që do të ishte sonte të bëhet është që iniciativa pra e cila tani qëndron në parlament për të mbledhur parlamentin pra, do të ishte mirë pra që të ndodhë kjo, tek e fundit edhe nëse deputetet e VMRO dhe PMN-s ose VMRO dhe PMN-ja sonte nuk merë pjesë në këtë votim, të votohet ose të çfuqizohet ai vendim që u sol pra për të pushuar parlamentin me datën e nesërme, dhe pastaj do mbetet kohë që nën presionin e faktorit ndërkombëtar, ndërmjetësuesve kështu me radhë, të punohet me VMRO dhe PMN-n që këtë fakt ta pranojë pra si një fakt para të cilit pra nuk mundet ndryshe përveç ata të se nëse çfuqizohet kjo datë në fakt parlamenti ose vendimi i parlamentit i mëparshëm, atëherë unë nuk e di VMRO dhe PMN-ja si do shkoj, nuk mund të shkoj në zgjedhje, pra nuk ka shansë të shkojnë në zgjedhje,
A në ndërkohë ju mbetet ndërkombëtarëve dhe institucioneve tjera të cilët janë duke e bërë punën e tyre, pra që vëmë rodë dhe pëmëneja me kryetarin e saj të disciplinohet në një mënyrë dhe të vazhdojnë proceset të cilat janë edhe gjyqësore, proceset tjera, të cilat ndoshta do ta zbresin në tokë liderin e VMRO DPMNE-s dhe do kemi një situatë kur do ketë pak më shumë kohë për të punuar pra dhe në këtë drejtim. Zotë Ylber, a menduni se VMRO DPMNE do të mund të fitoj betejën me përballë tre subjekteve politike në shkruese të marrëveshjes së Përgjinës vizavi edhe faktorit ndërkombëtar? Ne betejë marrëveshje nuk mund të fitohet. Pa e që është rëndësishme për ne shqiptarë që u thynë njësa tezat kohët fundit, që janë përfolur që partia e mi do tha që të është vasale, themi e vëmëros, dhe për shife që vasaliteti që ndronë ke faktorit e komptare, jo ke vëmëroja, ose pa Ali Ahmeti bën politikën e vëmërot dhe pëmënes, dhe për shife që edhe Ali Ahmeti bananën e faktorit e komptare, dhe në kjo është mirë, që u thynë përfundimisht tezat të cijet kohët fundit kanë lëvizur në opinion. Dhe e dyta është që aqë të shatë e thashe edhe më heret që më gëzon faktit që liderët shqiptarë, që është BDI dhe që PDSH, thënë janë në koordinim me Shtetë Bashkuat Amerikës dhe ma ambasadorët këtu të bashkimit të Evropian. Unë besoj që Zoti Gruevski moti e ka u përbetin, sepse Maqedonia nuk ka kapacitetet që të ketë një ndikim të madhë, për të ketë një shtetë, themi, që ka burime shumë të madha, themi, financiar, apo ekonomike, apo tjetëri, po ajo që sonë të poshivet është që kemi përplasje të asajtë se drejtimeve të funksionimit të shtetit të Maqedonisë. Dhe fakti që faktorin të komtar ka të leru Maqedonin, ka përgdhelur, që nga themi nga pavarësia e deri më sot, dhe ta shifet që në këtë drejtim faktorin të komtar dhe tjetë më jo tolerantë. Dhe unë pajtohem me Zotin Ziberi për ato të cilët i foli dhe unë mendoj që nuk preashtohet edhe mënyra e një projektorati ndërkombëtar. Se tash ne nuk e dim si do të shkojmë punë, sepse nuk kemi ata ne të cilët kemi sjell këtë situatë, por janë udhëhecit politik, të cilët e kanë sjell në këtë situatë shtetin, e quajtur ish Republika e Jugoslavisë së Maqedonisë. Dhe janë ata të vetmit me ndikimin dhe presionin që vijnë nga faktorët ndërkombëtar që mund ta zgjedhin këtë situatë, qoftë sonte apo qoftë pas nesër. Dhe ne nuk mundet të japim hipoteza se si do të shkohet nëse sonte nuk shfaqizohet vendimi për shtyrjen e datës së zgjedhjes. Zoti Nase, sot ka mbisunduar titujt në shumë mas media ku thuat se BDI dhe PDSH shpëtojnë Maqedoninë. Dhe është për çdo përshëndetje iniciativa për grumbullimin e nënshkrimeve për mbajtjen e seancës urgjente ku do të bisedohesht e për shfuqizimin e vendimit për shpërbërjen e parlamentit, që u përkra unanimisht nga BDI dhe PDSH, a luajti këtu rolin e dur subjekti politik shqiptar në përgjithësi? Se një iniciative tjilë, vështisit do të kështë e marrë ndo një subjekt politik Maqedon? Është mirë pra që është dhënë propozimi që të mblidhen mbështetës të propozimit për konvokimin e seancës jashtëzakonshme. Dhe po ashtu është mirë që bëhet nga Partia Shqiptare, me mbështetur politikisht paku nga dy subjektet, të cilat janë në koherencë me qëndrimin e faktorit ndërkombëtar. Por unë nuk mund të amnestoj sjelljen e këtyre dy subjekteve në të kaluarën, sepse jam thelli bindur që sikur BDI-ja dhe PDSH-ja të kishin pas qëndrime më këmbëngulëse në raport me krizën në të cilën Maqedonia, sidomos këto një vit të fundit është, nuk do t'i lehi ki komoditet Gruevski dhe VMRO dhe PMNE-s që Maqedonin të sjellë në këtë zgrip. Pra, qëndrimi i tyre është dashtë të jetë më koherent me faktorin ndërkombëtar më herët. Kuptohet që asnjëherë nuk është vonë, respektivisht edhe kjo që kanë bërë është për të përshëndetur, por gjithsesi se edhe ata mbajnë një dozë të madhe të fajt për
atë pse Maqedonia ka ardhur në këtë gjendje. Në momentin kur opinioni publik u njohtua me mënyrën e qeverisjes së VMRO-DPMNE-s, me shantazhet në procesin zgjedhor, me falsifikimin e zgjedhjeve, me keqpërdorimet e të gjitha ngjyrave, me elemente të rënda të kriminalitetit, edhe ekonomik, edhe politik, edhe zgjedhor, me shkelje të rënd drejtave të lirive dhe të njeriu dhe qytetarit, ata duhesh të ndërtojnë një pozicion më kritik në raport me këte parti, pa marë parasysh a ishin në pozit apo në opozit. Supozoj që është dash të kaloj një kohë shumë e gjatë dhe faktori ndërkombëtar të ushtron një ndikim më të madh dhe t'i bindë se në qovë se mbeten në anien në të cilën gjindët VMRO-DPMNE-ja, ata do t'a përjetojnë fatin e VMRO-DPMNE-s. Tashmë është e qarë se VMRO-DPMNE-ja do të fundosët dhe faktori ndërkombëtar nuk besoj që do të tërhiqet nga qëndrimi se definitivisht Maqedonia duhet të ketë zgjedhje të ndershme, kredibile, në të cilat do të merret legjitimitet i plot nga qytetarët, i cili legjitimitet do të prodhoj institucione të cilat do të ushtrojnë funksionin konform kushtetutës dhe ligjit dhe në mbështetje të proceseve demokratike. Para se të vazhdojmë biseden këtu në studio në argument, do të kësha lutur e regjin që nëse ka mundësi të nga bë një lidhje të drejt për drejt me parlamentin e Maqedonisë, ku është duke u zhvilluar seanca? Si pas informacioneve të fundit që kam, në Parlament është duke u zhvilluar debat në një seancë të rregull, por aty tani po flitet për ligjet për subvencionet e bujqësisë, por ende nuk kemi ndonjë konfirmim se thjesht fare a do të ketë edhe seancë të veçantë ku do të flitet për shfuqizimin e vendimit për shpërbërjen e parlamentit. Regjia, mund të më bëni me dje, mund të ndjekim ne edhe në studio pak së bashku me musafirët se për momentin çka po diskutohet në seancën e kuvendit? Po shtetë duhet të jap ato. Kjo e kemi përkufizuar në komision me dëgjës është të qarë. Kjo se është përdorët në Evropa, të regon kjo analizë, edhe në Serbi, edhe në Kroasi, edhe në Qeki, edhe në Slovaki, edhe në Shqipëri, edhe në të gjitha vendet e bashkimit Evropian, kushtu shkruan në këtë raport të institutit parlamentar, nuk e me duha unë. Në gjitha të, kjo pyës diçka juve, a suvjetur të flisti se koha ka qenë fajtore për vërshimet, të gjithë pranohet dhe kjo qeveri e pranoj se nuk janë pastruar me vite shtetet e lumit, kanalit të ujtës, se tani do të veshoj para se do të jam naftë dhe të pastruar në to që të mund të shpatoj buqit nga vërshimet dhe përfundimisht nëse dhe kur do të të gojë përse jene kundër kësaj mase që plus do të ndihmoj buqve dhe do të bëjt të kënë. Po, u kthyem në studion argument, pra si që shojmë dhe si që vëretëm, deputetet janë duke biseduar për miratimin e një sër ligje që kanë të bëjnë me subvencionet e bujqësis. Zotri Ismet, a është duke e luajtur një loj transparente si pas mendimi tuaj, partia LSDM, partia me madhë opozitare Maqedonase, se ata dhe gjatë ditës së sotme kishin një hamendje se a do të përkrahet iniciativa, a do të deponojnë në shkrimet e tyre në iniciativën për seancën urgjente, apo vetëm do të përkrahet. Është duke u luajtur ndonjë lojë, apo çdo kush edhe në këtë situatë dëshiron të fiton pikë politike? Shka fatos, në politikë gjdo herë ka lojë, po varët se si e luan lojën, pra qoftë lideri për një partije politike apo një parti politike. Dhe në këtë rast, loja më e mirë politike është ata të cilët janë në valë ose në lojë me faktorin ndërkombëtar. Dhe këtu është e qartë se Zoran Zaev, si lideri LSDM-s, është
dhe më thënë në loj dhe po bashkëvepron me ndërkombëtarët. Dhe deri sa është me përkraje të ndërkombëtarëve, për vetë faktin se vendimin e tyre e kishin caktuar qysh më herët se nuk janë plotësuar kushtet pra që të shkohet në zgjedhje ministre 4 prill në një mënyrë pra ndërkombëtarët e konfirmuan. Edhe atë ne duhet t'i shohim se në politikën e diplomacisë duhet lexojmë ndonjëherë edhe nuanca midis rreshtave të dëgjojmë. Jo rastisht këtë vlerësim e shpalli ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe për një moment orav nuk u gjet aty. Kjo jep sinjale ose jep porosi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani çështjen pak më shumë e kanë marrë në duar dhe janë involvuar edhe më shumë dhe politikanët infantil them të VMRO DPMN si duket mendojnë se kur flet një ambasador nuk është në një funksionar shumë i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo një përfaqësues i BE-s dhe nuk është shumë e rëndësishme ç'i thot ai. Ne për ta pasë se është më rëndësishme ç'i thot Bailey, është ajo se më njëherë reagon State Departmenti, që do thot në vime Bailey-n, më njëherë reagon BE-ja në vime përfaqësuesin këtu që e ka. Sot kemi edhe deklaratën e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Gjermanisë. Të Gjermanisë që ishte edhe më eksplicite, dhe bile në krejt këtë situatë, më duket se gjithë një më eksplicit dhe më qartë kanë shtetë pra ka qenë Gjermania. Pse, sepse Gjermania në një mënyrë, Republika Federale Gjermane është më e zhgënjur nga VMRO DPMN se të gjithë tjerët. Sepse një plejad ose një grup i të rive të kuadrove të VMRO DPMN janë shkolluar, edukuar në përmjet institutit Konrad Adenauer, që do thotë se ata kanë pritur se këta do jenë parti konservative, demokristiane, ashtu si që kanë pritur, pra, nga nga tjetër del një parti e cila më shumë pra i përkon emri si organizatë revolucionare, a në situatë ose në kushtet demokratike, në sisteme pluraliste, sot të silësh, ashtu si silët dhe më rotë dhe për mëneja, është e pa kuptimt. Dhe ajo që desha të them që është shumë e rëndësi, nëse kemi vrejt në një pjesë të paraqitjes të ambasadorit Bailey të Shëbahas, thotë se duhet bëjmë pra qmos që Macedonia të kthehet në rrugtimin euroatlantik. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë se Macedonia e ka humbë dhe atë rrugtim. Dhe në bisedat ne që i kemi bërë me ambasador të ndryshëm do njerë, dhe ta them shumë haptas me pyetje direkte, pse tolerohet atë shumë Nikola Gruevski dhe VMRO DPMN-ja me këtë politikë, për cilë ne nuk po hyj tash, sepse ka bërë një erozion në sistemë, në kuptimin e gjyqësisë politikës e institucioneve të ndryshme. Dhe këtu shtrohet pyetja, pse tani SBA-ja dhe BE-ja janë shumë më eksplicit, shumë të vendosur, pra. Këtë vetëm Gruevski si duket ende nuk e ka kuptuar. Definitivisht, në pyetjet tona, pra me ambasador shteteve, që vendosin ose shtetë vendimtare, ata kanë thënë, po ende ky premier ose Gruevski nuk ka prek në interesat tona. Ko në fundit, kemi indikacione sa i ka fillu të prek edhe në interesat e Shtetet Bashkuat Amerikës dhe të BE-s. Ju nëse e keni vërejt, se nëse në një kronologjike i për cilin veprimet e ish premierit ose Nikola Gruevski, të shohim se prej momentit kur në Ukrainë pra pushtetin e kanë pro-amerikanët dhe pro-perëndimorët, edhe raportet ose bashkëpunimi me Ukrainën prej kësaj qeverie
ndërpritet në një mënyrë ose fare nuk ka akses në krejt atë që po zhvillohet ose u zhvillon në Ukrainë. Ndërsa në kohën e Janukovicit, i cili ishte prorus, kjo qeveri mbante raportet të shkëlqyshme me Ukrainën. Në me thanë, janë disa punë të cila du t'i shojmë dhe në dimenzionin ndërkombëtar. Bile edhe në këto sankcionet që i shpalli BE-ja dhe SBA-ja pra për Rusin, Macedonia po thuaj se me gojë të Gruevskit, me thënjët Gruevskit asnjëherë këtë nuk e kemi dëgjuar. Më thënë, krejtë këto janë punë, dhe në momente kur preken interesat e administratës amerikane dhe të BE-s, atëhere si duket vendosmëria e cila nuk thuhet, por në një mënyrë duhet të nënkuptohet, se nuk mundet më tutje pra të lejohet asë një situatë dhe asë një moment që Nikola Gruevski të vjedh votat edhe më tutje dhe të fitoj dhe të vazhdoj pushtetin në Macedonë. Zotë Hylber, në qarqe të afërta të partisë Macedonase në pushtet VMRO DPMNE-s, diteve të fundit janë dëgjuar dhe vlerësime se bashkësia ndërkombëtare, konkretisht ambasador të caktuar të bashkësisë ndërkombëtare këtu në Macedoni, me vlerësime dhe me propozimet e tyre, po ndërhyjnë drejt për drejt në punët e brendshme të një shteti sovran. A mund kjo të jetë një vlerësim kështu i përgjithshëm i këtyre çarçeve, apo thjesht ne këtë mund ta vlerësojmë edhe si një zgjatje të dorës dhe një shtytje e faktorit ndërkombëtar për të ndihmuar Macedonisë për të dalë nga kjo krizë e thellë politike? Po, fala Macedonisë një duhet të kënaqur që edhe një herë Maqedonia po hyn në agjendat ndërkombëtare, sepse bota ka probleme më të mëdha se Maqedonia. Dhe kjo do të gëzojë të gjithë këtu në Maqedoni që ne po hyjm në agjendë evropiane dhe ndërkombëtare. E dyta, ajo që duhet të theksohet, është se këto minuta që ne po jemi këtu në studio, kurse në afër nesh, tipo disa metra këtu, po bëhet një debat me siguri jashtëpër për pazare të shumta të cilat faktorin të kombëtar, rreth në Maqedoni, po në gjithë Ballkanin do vitin 2016 ka pasi vend, themi vit tranzitor. Vetëm në Maqedoni, në Kosovë, Shqipëri, Malzi, po edhe në Serbi. Dhe ajo që është pika më problematikë është se kush do të jenë viktimat të dekriminalizimit. Qoftë Maqedoni, qoftë në vendet tjera ballkanike. Dhe këtu besoj që po bëhet pazari më i madh. Sepse Maqedonia shumë pak tash ja do ketë zgjedhja, do ketë sonde, ajo një pjesë e kësaj themi kësaj krize që po është ndërtuar disa vite me radhë. Po edhe shumë çështje të tjera, të cilët duhet të marrin kaq edhe zhvillim të ri me preferenca dhe sugjerime të faktorëve të kombëtar. Është edhe çështja e emrit, ende më thonë shumë gjëra, të cilët Maqedonin do ta zhveshin nga ajo e kaluara apo nga mentaliteti i kaluar, do ta veshin me një kostum të ri drejt vlerave themi euroatlantike. Dhe kjo normalisht që nuk ka shumë guximin e politikanëve maqedonas, sepse unë nuk do ta loja edhe pa faje dhe lëstëmon, sepse ne të gjithë e dim, edhe kolektimi që i kam tu, që në 2006 ishte një pjesë e shputur nga Sidomoja e cila e ndihmoi fuqizimin e Greskit. Më thonë, dalja e Tito Petkovskit nga Lasidomoja dhe u bë pjesë e asaj marveshje në vitin 2006 dhe normalisht që 2006 ndryshoj shumë gjëra për Maqedoninë. Dhe unë njërasisht, gjdo herë kur dalë në për deklaratat dhe në mediume, 2006 në përmend shpesherë. Sepse aty është gjeneza e fillimit të probleme këtu në Maqedoni, këthimit dhe ndryshimit të kursit politik. Sot janë përmbys këtë problemet. Dhe faktorin të komtarë është ju kështu prapë Balkanit. Sepse u dhani mundësi, ata nuk e shqytëzuan dhe tani prapë për e këthet në Maqedoni, në Kosovë, në Sërbi, Shqipëri, që përfundimisht këto elita politike, ata të cilët kanë bërë keq apo nuk e kanë orientuar shtetin drejt këtyre vlerave, duhet të shkojnë në përfundimisht në penzion. Zotin Nasser, a besoni se tre eurodeputetat, të cilët gjaditës sot me kanë qëndruar në Shkup, kanë kapacitet diplomatik për ta bindur politik bërje në Maqedoni që të marrin do një vendim sonte deri në mesnat, kur djetë se njëri prej eurodeputetëve është edhe raportues për Maqedoni në Parlamentin Evropian? Mendoj se
3 eurodeputetët janë autoriteti mjaftueshëm ndërkombëtar, duke pas parasysh se nga informacionet e fundit 3 eurodeputetëve u është bashkangjitur në selin e VMR dhe PMN-s edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës zoti James Bailey, dhe mund të thuhet që faktori ndërkombëtar është në kapacitetin e plot në këtë proces negociator. Por, çdo herë është thënë, dhe unë do të përsëris, se faktori ndërkombëtar ndërmjetëson dhe lehtëson procesin, por vendimin e marrin organet dhe elitat politike të Maqedonisë. Që do në thotë, ato do të përpiqen deri në atomet e fundit të japin që të bindin negociatorët për një vendimmarrje të drejtë dhe konform standardeve. Por vendimi përsëri duhet sillet në parlamentin e Maqedonisë, që do të thotë katër liderët e katër partive politike duhet të pajtohen që sonte të bëhet vendimmarrja e duhur. Në qoftë se njëri nga këto katër lider kundërshton këtë ide, dhe në këtë rast po shihet se kjo vjen nga VMR dhe PMN-ja dhe Nikola Gruevski, atëherë kuptohet që procesi do të dështoj dhe 3 eurodeputetët do të tërhiqen dhe kuptohet që Maqedonia do të gjindet para një krize të rëndë, siç e përmendëm pak më parë, dhe një që ndrim të kursit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Komisionit Evropian në raport me Maqedoninë. Para se të vazhdojmë bisedën këtu në studio, do të kisha lutur regjin që të na lëshon deklaratën e kryetarit të Bashkimit të Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, të dhënë më një pas takimit me 3 eurodeputetët sot në Shkup. Europarlamentarët kanë qenë pjesë e marrëveshjes, por janë edhe pjesë të gjitha bisedimeve, tani aktualisht që po bëhen me partitë politike. Te këta pash një dritë në fund të tunelit, pash një shpresë që mund të arrihet një zgjidhje. Kuptohet që me Bashkimin Demokratik për Integrim ne nuk kemi dallime me komunitetin ndërkombëtar, sa i takon mënyrës se si duhet të zgjidhet problemet. Si. U dakorduam për aktivitetet të përbashkëta deri në orën 24, që shënon momentin më kritik për vendin. Bashkimi Demokratik për Integrim ka bërë disa herë veprime edhe në kundërshtim me përcaktimet e veta me qëllim që të mos humbim shansin e shumë pritur drejt proceseve të euroatlantike, edhe në këtë rast sigurisht që ka bë kompromiset e veta, lëshimet e veta, pavarësisht nuk pendohemi që me fanatizëm kemi mbrojt një marveshje të dakorduar nga të gjitha palët. Mendojmë që të gjitha palët në shkruse të marveshjes të jenë pjesëmarrëse në këtë akt. Të gjitha palët duhet të binden dhe të gjitha palët duhet të dakordohen me marrëveshjen e arritur. Lusë regjinës e ka mundësi që me njerë të nalëshon në sërgati edhe deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi, po ashtu pas takimit me eurodeputetat dhe që më pas ta komentojmë në studio me mësafirat. Vëtëmija që para 8 muajve kanë qenë sakt. Aktorët kryesor politik që e përbëjnë ekzekutivin e Maqedonisë, që atëherë nuk janë dukë seriose dhe sot nuk duken seriose. Janë momente dramatike, orët e fundit ku ne mund të mbajmë bashkërisht Maqedoninë në rrugën integrimeve euroatlantike. Unë dhe partia ime do të vazhdojmë që të japim kontribut konstruktiv në këtë drejtim, edhe pse kemi shumë paknasi dhe shumë kritika nga shqiptarët që i përfaqësojmë dhe shqiptarët të tjerë, po megjithatë dua edhe sot të apeloj se ne nuk guxojmë se të hekim dorë dhe të shmangemi prej rrugës Unionit Evropian dhe NATO-s. Momente të vështira dhe të rënda ku duhet disa gjëra të kapërdihen, po megjithatë
kjo ka përdirje në tarmen dhe cilë ditë matë lumë pra për gjithë qytarë. Unë mendoj se qështja e ligjit medjeve është vetëm një pikë në këtë qështje dhe reformave. Mendoj se kjo qështje duhet bisedohet me shumë seriozitet, po edhe qështje tjera. Sonë të jemi në një vendim të për transishëm se a do të vazhdoj me bisedime. A do të vazhdoj me rrugën drejt NATO-s dhe Unionit Evropian. Kjo është çështje më e rëndësishme, të tjerat më pastaj besoj se do të bisedojmë më lehtë. Shtyrja do duhet të jetë si pjesë e konsensusit të përgjithshëm. E kundërta do të ishte fatale. Për shkak se e kundërta në mënyrë të drejtë për drejtë e ndërpret rrugën e Maqedonisë drejt NATO-s dhe Unionit Evropian. Kjo është një fatalitet shumë i madh për shqiptarët dhe për qytetarët e tjerë. Zoti Naser, kryetari i PDSH-s flet edhe për një dështim të tërësishëm të marrëveshjes përgjinës. Çka nëse kjo do të ndodhë, do të thotë për Maqedoninë? Kjo vërtet do të ishte një situatë jashtëzakonisht e rëndë, sepse në situatë të tillë pra do të duhej që zgjedhjet detyrimisht të mbahen me 24 prill, në të cilat zgjedhje pra do të merte pjesë vetëm VMRO DPMNE-ja dhe eventualisht satelitët e saj. Kjo është njëra e keqe më e madhe do të ishte kjo që po e thonë edhe lideri i PDSH-s edhe i Bashkimit Demokratik për Integrim, se Maqedonia definitivisht del nga binarët e proceseve eurointegruese dhe të NATO-s, se Maqedonia i thot jo qëndrimit të faktorit ndërkombëtar për të organizuar zgjedhje fair demokratike dhe në kuadër të standardeve. Kjo do të thotë që në vend të kemi proces të mobilizimit të forcave për të nxjerrë vendin nga shteti, kemi përçarje totale. Dhe tani më edhe mbi kritere politike dhe mbi baza etnike. Sepse dy subjektet politike shqiptare aktualisht në parlament dhe subjektet tjera politike, jo parlamentare, një zëri thonë se nuk ka kushte për zgjedhje më 24 prill. Kjo do të ishte skenari më shkatrim plot për perspektivën e Maqedonisë, për qytetarët e Maqedonisë, për proceset demokratike, dhe unë mendoj se kjo dhe ta fut të dal nga dal Maqedoninë në atë që edhe profesor Ilberi e tha pak më herët, futjen e Maqedonisë në një form të protektoratit të butë dhe vendosjes e kontrolit të plot të Komisionit Evropian dhe faktorit ndërkombëtar, sepse Maqedonia definitivisht do të tregon se nuk ka kapacitet dhe pjekuri politike për të vetë qeverisur. Zotin Aser, cili ishte ai momenti kyç të them kushtimisht që u bë ririeshtim i edhe i faktorit ndërkombëtar dhe subjekteve politike pjesëmarrëse të bisedimeve të marrëveshjes së përgjinës përball VMRO DPMNE-s? Ishte vetëm mos fillimi pastrimi të listave të votuesve dhe çështja e mediave apo me të vërtetë është një vërsim i gjithëmbashëm i tërë procesit negociues që u bë deri tani? Unë mendoj se mos azhurimi i listave zgjedhore dhe mos funksionimi normal i Komisionit Shtetëror Zgjedhor dhe mos arritja e marrëveshjes për rregullativën mediatike ishte pika e fundit në gotën e mbushur. Sepse implementimi i procesit të përgjinës ka filluar me probleme që në start. Dhe prej fillimit pra ka pas shtyrje të përmbushjes së marrëveshjes. Në kohën e parapar nuk u zgjodh prokuroria speciale. Në kohën e parapar e njëta nuk i filloi punimet sepse nuk ju siguruan kushtet materiale, teknike, kadrovike. Në afatin e parapar nuk u dha dorëheqja e kryeministrit. Nuk u bë zgjedhja qeverisë teknike. Në afatin e parapar nuk u pru rregullativa ligjore për prezantim mediatik. Nëse e hapni tash marrëveshjen e përgjinës, do të shihni se rregullativa mediatike duhet të bihej me 10 tetor. Tani jemi 23 shkurt. Pra, të gjitha proceset e parapara në marrëveshjen e përgjinës janë shtyr, janë sabotuar, janë komplikuar dhe
me gjithë vullnetin e mirë të faktorit ndërkombëtar, se ndoshta deri në momentin e fundit do të arrihet diçka, do të mund të dilet nga kjo situatë, dhe se do të mund të organizohen zgjedhjet, në momentin e fundit u dash që të bëhet vlerësimi. Dhe ju si që dini, faktori ndërkombëtar tha se me 20 shkurt ne do të themi fjallën tonë përfundimtare. Mos azhurimi listave zgjedhore dhe mungese regulatives mediatike. Shtu këtu edhe procesin e ndarjes së qartë të shtetit dhe partis, pra eliminimin e presioneve të vëmëro dhe pëmënes ndaj administratës shtetërore dhe ndaj institucioneve tjera që u publikuan kohëve të fundit, ishte pra pika përfundimtare që faktori ndërkombëtar të ndërton këtë qëndrim cilin e prezentoi ambasadori amerikan. Dhe kuptohet që faktori politik shqiptar, dy negociatorët, nuk mund të vepronin ndryshe nga ajo që u tha nga faktori ndërkombëtar, se nuk ekzistojnë kushte për zgjedhje të ndershme më 24 prill, dhe ata u desh që të futen në koherencë me qëndrimin e faktorit ndërkombëtar për ta lënë të vetëm subjektin VMRO-DPMN dhe si të tillë t'i ushtrohet presioni plotësues nga data 20 shkurt deri me 23 shkurt që jemi sot ora 24. A do të ketë sukses, do të pritën pra momentet e fundit që të shihet, por thyrja e fundit që na solli në këtë pozitë ishte mos përmbushja e tri obligimeve të fundit. Listat zgjedhore, ndërprerja e presionit dhe ndaj organeve të administratës apo ndarja e shtetit nga partia dhe regulativa mediatike. Do të ismet pa marë parasysh se çfarë vendimi do të merret deri në mesnat. A mendoni se tërë kjo situatë do të ndikojë në ftohjen më të madhe të raporteve midis liderëve pjesëmarrës në bisedimet e marrëveshjes së Perëndinës? Po, ne duhet të themi atë që e kemi përsëritur shumë herë në analizat tona, në paraqitjet tona, dhe shumë herë ju kemi sugjeruar liderëve shqiptarë se duhet të qëndrojnë sa më largë Nikola Gruevskit, edhe në ato bisedime që vazhduan deri më sot. Mirë po, ndoshta dhe jemi keq kuptuar, por si duket e kemi qelluar dhe kemi ditur se nuk është mirë të jesh afër Nikola Gruevskit, edhe gjatë bisedime, po dhe në qeverime të, sepse definitivisht sot të dy lideret pra shqiptarë, të cilat i dëgjuam nga prononcimet e tyre, pra e kanë kuptuar se ai nuk ka qenë në vijim me faktorin ndërkombëtar, mirë po, e keqja është se ai ka keqpërdor shumë herë në takimet ose në bisedime me ndërkombëtarët duke thënë se janë në përkraje me mua ose në përkrajen time, janë edhe dy liderë të partive më të mëdha shqiptare, dhe ata i e ka shfryzuar në maksimum pra për që bërë lajthitje edhe ndërkombëtarve, a nga ana tjetër obstruksionet a i vazhdonte. Në çdo pikë pra ose institucion të ri të formuar në bisedime, a i e ka shfryzuar këtë pra se e kam përkrajen e dy liderëve shqiptare. Dhe sot, kur flasim në çfarë situate na solli pra politika e tij ose mashtrimet e tij është shumë zhgënjyese, sepse edhe ndërkombëtarët si duket e kuptuan, edhe ne të cilët e kishim kuptuar edhe më parë se Nikola Gruevski ka qëllime krejtësisht tjera. Nikola Gruevski ka zhvilluar një politikë të fshehtë pra, e cila nuk ka qenë në korespondencë me BE-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse si duket klikës e tij dhe aty ka pëlqyer shumë putinizmi, dhe me këtë ai fuqizimin e tij fatkeqësisht e ka marrë edhe nga partitë shqiptare që e kanë
për krahëti. Dhe tash çka do të ndodhë? Do të ndodhë pra që në prej sonte ndoshta sigurisht se do prishen edhe raportet në mes të dy liderëve shqiptar, pra edhe të Nikola Gruevski, dhe ai do të ngeli vetëm, mirë po dëmi është shumë i madh. Dëmi është i madh sepse Maqedoninë po e fut pra në një dimension tjetër që ka të bëjë me sigurinë. Në më thanë që mund vinë në shpreje, mund vinë një destabilizim. Dhe Dorën Zeman e duhet të dim se a i ka një struktur ose një infrastruktur partijake dhe për kras, fanatik, të cilët pra janë në gjendje pra për t'i ruajtur strukturat e tyre udhëheqëse, pra të luajnë edhe me segmentin e destabilizimit. Dhe këtu është situata pak më brengosëse, por ne sigurisht se duhet ta kemi shpresën se faktori ndërkombëtar do të gjej forma, do të gjej mekanizma, pra që mos të lejoj ndonjë destabilizim më të madhë në Maqedoni, por të përdor mekanizmat të cilët do të detyrojmë pra që në një mënyrë pra punët të ecin ashtu si duhet, kuptohet me dridhje të vogla, por sido që tjetë duhet pa tjetër kryohen kushtet pra që të organizohen njerëz zgjedhje kredibile, demokratike, të lira, dhe pastaj të fitohet një qeveri që është po ashtu kredibile, legjitime, që do di pra të bashkëbisedoj edhe me opozitën, që do di të bashkëbisedoj edhe me faktorin ndërkombëtar që është shumë i rëndësishëm. Ju parës e shtruat pyetjen për profesorin dhe thatë se shpesherën dëgjojmë nga intelektual provë më ro, nga megafonët e tyre, pra mi di me emrat se e te për të shti përmendim, të cilët pra tërkohën udheqim pra atë pararojën e kanë të politikës së VMRO dhe PMNS, se po përzihet shumë faktorin ndërkombëtar, ne jemi shtetë sovran, unë e kam përsëritur edhe herave tjera, Maqedonia është shteti pavaru, është shtetë sovran, mirë po, shumë atribute shtetërore dhe institucionale i ka deleguar në integrimet, në rrugtimin integruës drejt BE-së, në institucionet të BE-së. Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka të nënshkruar marrëveshje për në aspektin e bashkëpunimit strategjik. Dhe për një herë të tërhiqesh prej këtyre atributeve të deleguara, pra që të jesh pjesë e BE-së edhe e NATO-s, nuk është aq lehtë, sepse tek e fundit miliarda janë investuar në Maqedoni nga BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndërtuar një shtet dhe për të etabluar një demokraci në Maqedoni. Zot Ylber, një prej mekanizmave të sigurt që është përfolur për arritjen e çfuqizimit të vendimit për shpërbërjen e parlamentit të Maqedonisë vizavi dhe mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare me 24 prill, ka të bëj edhe me formimin e shumicës së re parlamentare në parlamentin e Maqedonisë. A është e mundur që kjo të ndodhë mbrenda natës së sontme? Tanif, ne me të mundur... Ne gjithë po shkojmë me supozime se asgjë nuk ka konkrete. Se dime va aty. Dhe sonde, çdo opcion është i hapur. Në këto, se kanë bëtë edhe dyore gjysë. Në çdo opcion është i hapur. Ata që unë dua të konstatoj tu, se kam besim të faktorin të komtar, dhe besoj që ideja dhe ajo që është prashikun nga faktorin tarë dhe dalësone, nuk mendoj dhe nuk besoj që Gruevski do të themi ti përbaloj këti presionit madhë. A nëse e gjithëtojnë skenare të tjera të cilët në aspektin geopolitik të apo geopolitikës balkanika, atër mundet edhe qëkohet në zgjedhë dhe se mënyra tjera, sepse
por duke marrë parasysh përvojat që kanë shtetet tjera, që janë më të fuqishme sa Maqedonia, që janë më strategjike në gjeopolitikën, qoftë evropiane apo qoftë ndërkombëtare, besoj që më në fund edhe ish kryeministri apo lideri i Zëmorë Dëpënis, besoj që në këto 2 orë gjysmë do të dërzohet, mendoj. Zoti Nasser dhe Zoti Ismet, duke patur parasysh përvojën e juve si deputet të Parlamentit të Maqedonisë dhe duke patur parasysh ndarjen e taboreve të funksionimit të gjertanishëm të Parlamentit, a besoni se është e mundur edhe formimi i shumicës së re parlamentare? Se edhe ky nga opcionet përmendësh të që për të bërë shfuqizimi vendimit për shpërbërjen e Parlamentit? Po, hipotetikisht është e mundur krijimi i shumicës së re parlamentare, në qoftë se deri në fund VMRO DPMNE-ja mbetet në qëndrimin se nuk duhet të shfuqizohet vendimi për shpërbërjen e parlamentit. Por kjo në fund në skenare pastaj tjera, dhe unë mendoj se kjo mund të jetë ndoshta zgjidhja e fundit dhe të cilën duhet ta mbështet dhe garanton faktorin ndërkombëtar. Sepse teknikisht njëherë do të shfaqet problemi i ardhjes deri te ky vendim, sepse koha është shumë e limituar, pra flasim për orë. Dhe kur flasim për orë, flasim për 2 orë. Seancën duhet ta konvokon kryetari ekzistues. Ai takon VMRO DPMNE-s. Pra, hapësira kohore është e pamjaftueshme dhe vetëm kryetari ka drejt të tretë seancë të parlamentit. Formimi i shumicës re parlamentare kërkon një dimenzion kohor më komod nga ai që kemi aktualisht, që të ngrihet interpelancë që fse ai refuzon konvokimin e seancës, dhe interpelancën ai është i detyruar që ta ven në rendite, por në afat prej 3 ditësh, të shkarkohet ai nga shumica e re parlamentare, të zgjidhet një kryetar i ri i parlamentit, i cili do të konvokon seancë dhe do të merret vendimi. Pra, situata është dramatike. Është dramatike në kuptimin se sa pak kohë ka për të bërë këto ndryshime. Prandaj unë mendoj se i gjithë fokusi i faktorit ndërkombëtar dhe tre partive tjera politike në proces do të jetë në bindjen e VMRO DPMNE-s që t'i kthehet tryezës së bisedimeve, kryetari i parlamentit ta konvokon seancën dhe të merret vendimi. Kjo është zgjidhja. E pastaj në ndërkohë duke vazhduar punën parlamentit të caktohet edhe data e re e zgjedhjeve, e cila detyrimisht duhet të kalon përmes procesit kuvendor, sepse duhet të ndryshohet ligji për zgjedhjet parlamentare, në të cilin është thënë se zgjedhjet do të mbahen me 24 prill. Çdo gjë tjetër na fut në një krizë me implikime për momentin madje të parashikueshme. Do të rismet? Lidhur me krimin e shumicës së re parlamentare? Është problem, është pak kohë, bëhet fjalë, ne kemi qenë deputet dhe pak a shumë i dim ato procedurat dhe sa duhet kohë pra që të krijohet njërë, ne se lobimi ndoshta nuk është problem tani, shpejt mund të sigurohet ai 62-shi pra që të krijohet një shumicë, mirë po kush do ta thras parlamentit të mblidhet. Pastaj është problem pa VMRO dhe pa MNN, sepse do të dalin probleme tjera. Si thash unë edhe pak më parë, se Nikola Gruevski me strukturat e tij dhe infrastrukturën partijake që e ka, tin ta bëjë edhe rrugën. Dhe dalja në rrugë në mënyrë masovike, atëherë do krijohet një situatë kur Maqedonia do t'i humb njëherë për njëherë të gjitha shansat sa i përket integrimit euroatlantik. Ne si shqiptarë dhe subjektet politike shqiptare do të detyrohen të marrin vendime të cilat do të jenë shumë kundërshtuese
sa i përket në një opcioni që mund të zgjedhë VMRO dhe PMN-ja, sepse në qofë se nuk është me Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe BN, atëherë dihet me këtë do shkoj, dhe dihet pra ku është nisur. A dhe shtrohet pyetja ku o vadis. Dhe atëherë ne shqiptarët duhet të mobilizohemi shumë shpejt dhe të ndërtojmë edhe ne një qëndrim që të pengojmë do një anim ose do një shkuarje ka lindja të mi, ka Moskva e kështu me radhë. Këto janë krejt problemet cilat neve të du t'i parashikojmë. Mirë po, si do që tjetë, sa po kalojnë minuta, tu në disi si kur po më vije një pesimizm se Nikola Gruevski dhe klika e ti nuk janë më racionalë. Ata tani mund bëjnë edhe veprime shumë iracionale, veprime të cilat nuk përkojnë me situatën për të nxjerrë Maqedoninë nga kriza, sepse patriotizmi i ti ngushtohet dhe kufizohet vetëm në kuadrë të partisë tyre, dhe ata shtetin e shojnë VMRO dhe PMN, institucionit e shojnë VMRO dhe PMN. Në me thanë, është problem, por, thash, edhe njerë po e përsëris, të shpresojmë se tre deputetet, eurodeputetet, të cilët janë edhe të përkatsive ose formacioneve të ndryshme nga Parlamenti Evropian, në më thanë është edhe e djathta dhe e majta, dhe e djathta Evropiane besi se ka ende ndikim të Nikola Gruevski, pra, për të bindur dhe për t'i treguar se çka mund të apret nëse prish krejt këtë vullnet të bëhet dhe Shtetet Bashkuat Amerikës, por edhe kam një dilem dhe një dyshim se është bërë shumë paranoik dhe mund të sjellë ndo një vendim me kokëhorcinë e vetë që të shkoj me vedije dhe drejt ndo një destabilizim në një turbulir pra që me ndonë se do notoj më lirë. Nga regjia më bëjnë të ditur se për momentin seanca në parlament është ndërprerë, deputetët kanë pushim gjysëm orësh dhe ende nuk dihet se a është konvokuar mbledhja urgjente ku do të diskutojë për shfuqizimin e vendimit për shpërbërjen e parlamentit. Ne posa të marrim do një informacion më konkret, unë do të ndaj me ju këtu në studio. Zotit Be, që situata tjetë pak edhe më kaotike edhe më e pak njartë, sot deputetet e LSDM-s në qeverinë aktuale deponuan dërheqet e tyre. Pa jo, kjo është karta e fundit që LSDM në më thënë e përdor, sepse shkurën e zgjedhje, vetë shifra tragojnë që e qëtë fitu se pra VMRO dhe PMN-jen, të tabori Maqedonas, dhe normalisht që kjo nuk do të konvenon të pas vitë kësaj themi loje që e ka bërë, dhe me thënë, themi politikani transitor, për mu të ta që e kështu, Zoti Zaev. Unë prapë jam i mendimit që ajo është një mënyrë e presionit, sepse të botetet të që i kemi ka qënë në parlament dhe edhim që ka mënyrë të ndryshme të presionit, po unë prapë them jam ma afer dy zgjidhjeve. Ose e para që 5-12 miret vendimi që shtyën në zgjedhjet, ma në shfuqizohet vendimi dhe që o morë para një muaj, ose po Maqedonia të qëkuj tret për këtë ratin në komtarë. Ndryshe, zgjidhje tjetër nuk ma mërë mendja. Zotina, se ne gjithër me supozime, po flasim brenda emisionit, me asgjë konkrete nuk kemi. Nëse eventualisht parlamenti shfuqizon vendimin për shpërbërjen e parlamentit, a do të thotë kjo që nga nesër Nikola Gruevski mund të kthehet në funksionin kryetar i qeverisë? Po, një nga argumentet që janë përdor gjatë ditës e sotme, ka qenë pikrisht kjo, se ai ka dhënë dorëheqjen nën supozimin se do të respektohet data e shpërbërjes parlamentit dhe mbaqjes së zgjedhjeve me 24 prill. Pra, 90 ditë nga dita e mbaqjes së zgjedhjeve. Shtyrja e datës së zgjedhjeve, do të thotë, në një farë mënyre, e padrejtëson atë dhe partinë e ti, sepse ai hiqet nga
funksioni i kryeministrit, një periud më të gjatë nga jo që është para parë me marveshjen e përzhinës. Dhe, ai tërkohër ka aluduar se në qovë se meret një vendim eventual për shtyrjen e zgjedhjeve, atër drejt për së drejti duhet që të meret edhe vendimi që të vazhdoj ai me qeverisjen e vendit. Sot e ka bërë publik edhe kryeministri aktual, zëvendësuesi i ti, se po që se shtyhet data e zgjedhjeve, atër është e pritshme që ai të jep dorëheqje, presidenti i shtetit ta mandatoj sërish Gruevskin dhe ai të kthehet qeverisë dhe qeveria në udhëheqjen e tij të vazhdoj deri në momentin e shpërbërjes së ashme të parlamentit. Hipotetikisht është luajtur me këtë kartë nga ana e VMRO-DPMNE-s, por më tepër si presion për ta bindur faktorin ndërkombëtar se nuk duhet të shtyhet data e zgjedhjeve dhe se parlamenti sonte duhet të shpërbëhet. Unë mendoj se as njëra, as tjetra nuk janë të akceptueshme për faktorin ndërkombëtar, sepse ata flasin për një shtyrje eventuale, jo më tepër se 5 qershori, që do të thotë dikunt është një periudhë për një prej një muaj e 10 ditëve respektivisht prej 5 javëve, që nuk do të ndryshonte politikisht shumë dhe nuk do ta vente në pozitë të disfavorshme VMRO-DPMNE-n dhe Gruevskin. Duke pas parasysh këtë, në tryezën e bisedimeve, një ditë më herët, ambasadori amerikan, tre liderve, LSDM, BDI dhe PDSH, ua ka ofruar si mundësi 5 qershorin. Dhe besoj që 5 qershorin do t'jetë data rreth të cilës do të arrihet konsenzusi dhe për të cilën mund të bindet VMRO-DPMNE. Në të kundër të çdo datë tjetër e më vonshme, atëherë mund të kthej situatën nga e para dhe të shtrohën në tryezë të bisedimeve këto opcione. Zotëris, me të ashtu si shpërmendë dhe zotëri Naseri, po flitet për 5 qershorin si date e mundshme për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Kjo periudhë re eventuale do tjetë e mjaftueshme që të krijohen kushtet sa do pak më të mira se këto nga 24 prilli. Më konkretisht pyetja ime do të ishte se në këtë periudhë a do të mbyllë çështja e pastrimit të listave zgjedhore dhe çështja e medjave. Patos më lejo vetëm para se ti përgjigjem pyetjes, më kujtua një moment për këto 2 orë gjysëm, se dhe Zinaseri sigurisht do të rikujtohet. Kishim në një situatë në 2001, kur u formua qeveria e zgjeruar. Më kujtohet në orat e natës kështu të vonshme, në ke grupi parlamentar, atër nishe koordinatori grupi parlamentar, në kishte ushtrim të një presionit papar, pra ndajnesh, që të bëhemi pjesë qeverisë zgjeruar ose të Gërjevskit. Ne e refuzonim deri momentin e fundit, mirë po për një moment në kabinetin e grupit parlamentar u paraqitën 12 ambasador atëherë, edhe në presionin e tyre kuptohet ne vetë këtë kemi përjetuar dhe ne u bëm pjesë e asaj qeverie të zgjeruar duke ul nivelin e përfaqësimit. Kujtohet i ndjerë Abdulrahman Aliti, Naseri dhe unë ishim paraparës që t'jibi pjesëmarës në atë qeveri zgjeruar, por arritëm një kompromis që ne të tërhiqemi, më thonë, mos të jemi pjesëmarës në atë qeveri, ta ulim nivelin në eshalonin e dytë apo të tretë për të marë pjesë, edhe në foltore definitivisht i thuhet Gjorgjevski se prej sot ne nuk të llogarisim ti premier, por vetëm një koordinator i një qeverie të zgjeruar. Kështu që kemi kalu situata, këtë e përmenda vetëm për atë se mund të përsëritet në një situatë dhe këtil. Asaj përket kushteve, unë mendoj se më mirë është që data të përcaktohet. Sepse kjo që po përflitet 5 qershori, është datë e cilë është përmendur tani edhe nga
edhe nga përfaqësuesit ndërkombëtar. Dhe nëse përcaktohet edhe data, atëherë ndoshta do vijë edhe deri te ndonjë kompromis më i mirë pra në këtë orë që kanë ngelur. Por kuptohet se duhet të ushtrohet një presion, edhe pse unë mendoj se komisioni shtetëror i zgjedhjeve do ta bën punën e vet, por sot po dalin punë, po dalin shpjegime nga ekspertë se nuk qenë ka puna me 3-14 ditë vetëm për t'i krahasuar, themi, ose kryqëzuar ato lista, por qenë ka problemi edhe më i madhë atëhere kur ato, kur të fillon pastrimi de facto i listave, edhe në teren edhe kështu, dhe është problemi medjave. Po shihet pra se Nikola Gruevski dhe partia e tij rezistencën më të madhe e bëri në sjellje një regulative për funksionimin e medjave, se sa bile të zgjedhjes ose të prokurorës speciale. Sigurisht ai atëherë nuk e ka ditur se prokurora speciale do merret me punë të cilat e tangojnë drejt për drejt strukturën e tij. Dhe sot me vones po e etiketon atë prokurori speciale, pra me atë se ajo është pro LSDM-s ose pro Zaevit, a nga ana tjetër atë e përkrajnë BE-ja dhe SBA-ja. Dhe nga logjika çka duhet të nxirret? Në qoftë se BE-ja dhe SBA-ja e përkra prokurorën speciale, dhe prokuroria speciale nësa si pas Gruevski të përkra Zoran Zaevin, atëhere punën e paska keq Gruevski. Nuk paska punë vetëm me prokurorën speciale, por doli se qenka në konflikt edhe me dhe bashkësi ndërkombëtare. Zot Hylber, për post që u përmend mundësia e formimit të shumicës së re parlamentare, në opinion ka dominuar edhe një mundësi tjetër e ekzistimit të funksionimit të koalicionit të zgjeruar qeveritar. Do të ishte edhe një nga format e daljes nga kriza në të cilën gjendet Maqedonia? Më thashë edhe më herë gjatë misionit. Të gjithë opsionet që janë të mundshme, po një të presin vendimin. Se ne nuk mundemi të themi se do të shkojë kota apo atë, po më e ditë tani për këtë dyor çka do ndodh. Se ne nuk kemi brenda dhe ne vetëm mund të, duke i njohur këto problematika rajonale, gjeopolitike dhe duke njohur situatën në Maqedoni, ne mundemi vetëm të parafrazojmë. Sepse ata të cilët janë brenda tash mund ta dinë se si dhe çka. Ne kemi shumë modele, kemi edhe qeveri të pakicës, për shembull ka pasur çështje ndryshme, domethënë janë shumë modele se si mund dilet, por ajo që është rëndësishme sepse Maqedonia po zhveshet nga një e kaluar e keqe, themi, dhe këtë të keqe normalisht i kontribuoi 2006 e këndej, dhe më shumë u thellu e keqa, dhe tani duhet të veshet me diçka të re. Dhe kjo veshje e re, normalisht duhet kompromis me katër liderëve. Sa që tha zoti Ramadani që VMRO dhe PMNE ka një përkrahje të madhe popullore. Dhe çka nesër, tre liderët marrin një vendim, dhe VMRO dhe PMNE dhe themi militantët sa dalin në rrugë. Kjo do të ishte prapë mesazh i keq. Dhe ajo që e po bën BE-ja dhe faktori, domethënë SBA-t, është që ti bindin katër liderët që ato të pajtohen për të armën e shtetit. Domethënë duhet vinë interesat shtetërore, jo ato partiake. Dhe drejtim tani ne kemi parë që sepse nuk mund të vëmë fajin vetëm VMRO, sepse faj ka edhe zoti Zaev. Domethënë po disa procedura apo elemente të cilat kanë ndodhur me atyre mujve. Por domethënë maqedonasit duhet ta shohin interesin shtetëror dhe do t'i lënë anash interesat partiake. Ne kemi parë që zoti Gruevski në këto 6 vite ka krijuar një bindje tek edhe të huajtë edhe brenda këtu që është krijuar një VMRO land, do thonë që shteti është VMRO, qeveria është VMRO. Ne po e presim parlamentin, po parlamenti i shkret, ne kemi parë që ka qenë kukull e qeverisë dhe qeveria ka qenë ajo e cila ka vendosur për diçka. Ja, deputetët pa integritet debatojnë diçka. Debatojnë integritet sepse presin udha nga Gruevski, më thonë nga lideri i tyre. Kemi parë edhe disa ligje për shembull që në qeveri, edhe disa ligje që kanë qenë kundër shqiptarëve kanë kaluar në qeveri. Dhe kanë qenë
disa deputetë të Bashkimit Demokratik për Integrim që e kanë ndaluar për shembull, ne kemi pasur edhe letër njoftimi, ligjin për letër njoftimi, ligje të tjera. Kemi pasur që shpeshherë qeveria, domethënë, e kanë kontrolluar parlamentin sepse ka funksionuar partia shtet. Dhe këtë do faktorin ndërkombëtar që ta ndaloj. Që mos kemi më parti shtet, sepse partia shtet po çon brapa edhe jo përpara, dhe të krijohet ajo që ishte 2001, sepse të dy kolegët e mi kanë qenë pjesë dhe e din se dhe 2001 kemi pas situata që të krijohet një Maqedoni e re. Atë që unë shpeshherë e thonë që kur ndrohet temi, do të më lënë Maqedonia e re, sepse ne do të kemi shtetëri, një Maqedoni të re me vlerat atlantike, jo me vlerat siç tha putinista apo elemente të tjera të cilët janë pranishtë të Maqedonisë, sepse këtu nuk është vetëm problemi shqiptar maqedonas. Është problemi rajonal, po është edhe interesi gjeopolitik që kanë disa fuqi të mëdha të cilët po ashtu janë shumë aktive. Ne e pamë se çka ndodhi me Malin e Zi për shembull, që tanimi, më dhan gaftesa që më një reagoi, do të kemi sonde se shkojnë situatat më një ndryshme të kemi reagim të ambasadës ruse këtu në Maqedoni. Siç kemi pa ko pas kohë, do të thonë sepse janë interesa të shumta dhe mua ajo që më gëzon fakti që liderët politik shqiptar kanë një qëndrim. Ka ato që ne i kemi si partner strategjik dhe sepse po ndryshe do ishte fatalitet nëse po dëshoja apo PD-ja do të ishte në kundërshtim me fatin e ndërtar dhe kjo do të ishte fundi i një partie politike shqiptare dhe kjo më gëzon fakti që dy partitë politike po tregojnë që për ato është primare. Mua jo zyrtarisht, ka kuptuar të më informojnë se në bisedime që ka filluar që VMRO të jetë më konstruktive, të lëshon mm-hmm. për edhe këshu që dikun parashife që në orën 23:30 të konvokohet seancë e parlamentit, po kjo kuptohet është jo zyrtare, po sa do pak në le që ma lishëm të marim frym. Nëse prapë supozojmë që çfuqizohet vendimi për shpërbërjen e parlamentit, sotin Naser, besoni që prej nesër e në të ardhmen me një tempo pak më të shpejtuar do të ecin proceset në Maqedoni? Po, unë mendoj se kjo është rruga të cilën duhet të ndjekin aktorët e procesit. Pra në edhe në pyetjen para prake sa mund të krijohet një shumicë re parlamentare dhe është përgjigje pesimiste. Kjo do të ishte zgjidhja për momentin, që të bindet edhe ky subjekt që të kyçet në proces sonte të merret vendimi, që të shfuqizohet vendimi për shpërbërjen e parlamentit, parlamenti të vazhdoj punën e ti dhe në ndërkohë të punohet në drejtim edhe të definimit të datës së re, cila do që mund të jetë ajo, dhe me kapacitete plotësuese të përmbushën obligimet e dala nga marrëveshja. Kuptohet që këtu faktori ndërkombëtar duhet ta vazhdon presionin ndoshta me ritme të njëjta, ndoshta edhe të shtuara, që katër subjektet të krijojnë marrëveshjen për rregullativën mediatike dhe të ndihmohet, të ushqehet edhe me teknikë dhe kadrovikisht Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe institucionet tjera që ta bën detyrën e vetë në kuptim të pastrimit të listës zgjedhore. Unë mendoj që afati prej një muaj, edhe pse mund të duket i shkurt, mendoj se mund të krijoj kushte më të mira, sigurisht më të mira nga ato që i kemi aktualisht, dhe në këtë mënyrë zgjedhjet e arshme të jenë inkluzive, gjithë përfshirëse, në të cilat gjitha subjektet do të garojnë. Në këtë mënyrë do të krijohej një bazament më i shëndosh për të pas zgjedhje ferde demokratike. Faktori ndërkombëtar çdoherë ka insistuar, vazhdon të insistoj në cilësinë e zgjedhjeve dhe jo në datën. Do të ishte më mirë nëse eventualisht fuqizohet vendimi për mbajtjen e zgjedhjeve me 24 prill. Është mirë të figuron datë fikse se kur do të mbahen zgjedhjet e parakohshme parlamentare apo të lihet ai vakum i kohor se të plotësojnë njërë kushtet, po më pas të arjet ndo një konsensus, kuptohet mes liderëve të partive më të mëdha politike? Nëse këto janë sinjale të cilat po vinë se është VMRO të PMN-ja më konstruktive, po spekuloj edhe unë dhe po e marë më mend se
ata do të insistojnë që sonte njëkohësisht të përcaktohet edhe data. Sepse, si që dim neve, sot qarkullon iniciativa pa datë të re të zgjedhjeve, pra shpërbërja e parlamentit të çfuqizohet, por datë mos të ketë. Mirë po, duhet njëre të çfuqizohet shpërbërja e parlamentit, dhe pastaj, ndoshta seanse re të mbahet, ku duhet sigurohen 2/3 pra të votave për të caktuar edhe datë, sepse ka edhe disa ndryshime të cilat janë teknike, po megjithatë pak janë të komplikuara, sepse në bisedimet e deri tanishme në shumë vende është përmendur edhe data e zgjedhjeve në të gjitha ato pajtime që janë arritur midis liderve. Po krejt ajo është punë teknike, nëse ka vullnet politik dhe ka përgjegjësi dhe vije në shprehje interesi i shtetit dhe krejt ajo që është bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, atëherë teknikat shumë shpejt mund të rregullohen dhe të presim se definitivisht do merren vesh, se përndryshe çdo variant tjetër do të jetë fatale. Unë mendoj fatale edhe për VMRO dhe për MNE-n, por edhe kreta jo do reflektoj edhe për Maqedoninë, sepse me gjitha të bëhet fjalë për një subjekt, si që thamë, cila fatmirësisht apo fatkeqësisht ka përkraje nga ne në mbetet vetëm të shpresojmë në përfaqësuesit e katër partive më të mëdha politike në vend që gjatë këtyre minutave që kanë mbetur deri në mesnat të arrijnë një gjuhë të përbashkët që më në fund Maqedonia të mund të më lirshëm që nga nesër të haproj nga e ardhme e saj e sigurt evropiane. Mësafir të nderuar, ne kemi të i kaluar dhe afatin kohor të limitet e argument. Brenda 5 minutave do të fillon edhe edicioni i dytë i lajmeve, ku me siguri shikuesi do të informohen edhe me informacione më të reja se çka po ndodhë rreth bisedimeve në parlament. Më mbetet vetëm që ju falemderoj që ishit pjesëmarrës në argument sonte. Faleminderit. Natën e mirë.